Rikthehemi shikues të nderuar për të përcjellur pjesën e dytë takimit në mes të Bashkimit dhe PS. Takimi I cili pas 20 minutave lojë përfundon me rezultat 37-44 në përsia prej 7 pikësh për pejanët. Fillon takimi dhe posedimi I parë shkon për vendasit. Antimolina, Lejson Zeqiri. Zeqiri për Dirk Williams. Kundër Andi Ahmeti. Williams, gjuan për 3. Williams nuk shënon. Kapet topi nga Grisiunas. Në tjetër Ahmeti humbe topi dhe të kaloj vijën dhe posedimi I ri do tjetë për Bashkimin. Në 15 pikë, Lejson Zeqiri është koshëshërues më efikas tek vendasit. 7 ko Eric Copes, ngo që tek Pejan në lojë më tani më I sakt apo më efikase me 12 pikë ishte Marquise Towns, 11 të Amin Hot. Towns për Grasiunas. Ikpe me tabel, nuk shkon. Dirk Williams arrin të shpëton topin, por jo, njeriu I gabuar dhe Ikpe shfrytëzon hutin tek vendasit për 4-6-37. Zeqiri për Max Smith. Copes. Bunjoko. Valon Bunjoko. Me tabel jo, por shkon vetë drejt koshit, nuk shënon. Kapet topi përsëri Dirk Williams për 3. Nuk shënon. Më I lartë Marquise Towns. Tranzicioni kundër sulm. Andi Ahmeti gjysmë distancë. Gjuan nuk shënon. Kapet topi nga Lejson Zeqiri. Valon Bunjoko. Shikon Majt Djath. Tek bashkëlejtarët, kalon gjysmën e fushës për pozicionimin e tyre. Vjen dalja e Max Smith, cili bën pranimin e topit, pick and roll nuk shkon, Max Smith do shkoj vetë, Gjuan nuk ka pik. Do të kemi 2 të lira. Falli është bërë në momentin e 2 hapshit dhe kjo konsiderohet si gjuajtje drejt koshit. Smith 4 pikë deri më tani. Shënon në gjujtën e parë 3-3 nga vija gjujtëve të lira për Max Smith. Disa këtëra në gjujtën e dytë. 39 me 46. Ipke për Towns. Blokon nga Eric Copes. Çfarë bloku. Dirk Williams. Max Smith për 3. Nuk shënon. Lejson Zeqiri është aty për të bërë pik. Zeqiri me 17 pik. 41-46. Towns. Marquise Towns. Towns nuk ka koridor dhe 5 sekonda. Në të dojë dhe të gjua. Jo, Grasiunas. Blokon nga Dirk Williams. Junior. Ndonë se inferior në gjatësi, por vertikalja nga Williams. Kjo është bloko nga Eric Copes. E më pashme shënimi nga Lejson Zeqiri. E kjo është bloku nga Dirk Williams. Një tjetër blok. Max Smith. Në moment. Max Smith. Time out. Kërkon Diego Velasco. 43-46. Qerego I tret. E takon Bashkimit së poku në këto
minutat hyrëse. Mbrojtja e mirë përsëri, Rana Ukaj, të me rëbjën nga Lejson Zeqiri për Valon Bunjako. 45, 46, rikthehen në lojë bashkimi. E tashmë fishlima është drithëruese, Valon Bunjako e rëvegëtat dhe kthen e përsin e ekipit të bashkimit, më duket për herë të parë në këtë takim. 47-46 dhe Sezaj Shuroj në një akustik drithëruese. Time out kërkon Diego Velasco. Dy topa të vjedhur. Ja, Lejson Zeqiri për Bunjakun. Amin Hot, shpresoj që jemi duke në gjuar. Amin Hot, dhe Valon Bunjako, Hot, Matoshi me rolling, gjuan nuk shënon. Dirk Williams shtyn topi për Lejson Zeqiri, do të kemi golitje këto. Lejson Zeqiri, 49 me 46. Qëfar momenti. Ja, dhe një aksioni fundit. Kaotike loja e PS në këtë qerek të drejt, duhet manuar. E këta e shfrytëzojnë maksimalisht bashkimi.
është një fall për Valon Bunjakun. Është nga tresa ti me Amin Hat, pasi që Lejson Zeqiri kishte shënuar pikët e fundit. Ja shohim Jamim Shabani duke shpjeguar vendimin e gjyqtarëve. Trajnerit Sasha Jankovic. Marquis Towns i postisur, ndjeku nga dy lojtarë, Lejson Zeqiri tashmë me ato gjymtyrët e tij të gjata. Amin Hat Gjuan shënon. Amin Hat para zon rezultatit. Kjo për Amin Hat është pika e 14 dhe treshja e 4 nga 5 tentime. Kopes. Lejson Zeqiri, kune da Silva, i topi për një qast. Gjuan nuk shënon topi. Glen Matushin, cilë shtim për Marquis Towns. Kjo ndeshje, vetëm sa shkon e bëhet më interesante. Viciuna, shtapi rëmbyer, Erikov nuk e ka Matoshi për 3, nuk shënon asaj. Amin Hat dhe ka për plasje në atë pjesë të dyre, dy lojtarët e janë mbetur të shtrirë, ne të shohim. Një fall ndaj Lejson Zeqirit. Topi shkon anash. Amin Hat. Pasher. Dirk Williams me foul. Personalja ti e 3 dhe Wendell Green Jr. do të kthehet në lojën e vet të Dirk Williams, i cili duart të kitet me të drejtë. Glen Matoshi. Marquis Towns. Lëshon topen dhe pikë të reja Grasiunas. Për 4-9-51, rikrejt e përsia për janëve për 2 pikë. Bunjaku për Wendell Green. Përsimi i cili nuk kompletohet, ishte dedikuar për Bunjakun, por devijohet nga Towns nëse nuk gaboj. Ka 10 sekonda për këtë aksion. Eric Kopes. Max Smith. Lejson Zeqiri, Gjuan për 3, Zeqiri nuk shënon. Topi kontrollohet nga Da Silva. Tash Marquis Towns. Amin Hat. Hat për Da Silva. I topi nga dora, foul nga Max Smith. Teknike për Max Smith. Ky është momenti pse falli është definitivisht nuk e di pse ankohet Max Smith. Ka prekur duart e Tulio Da Silvas. Kjo nuk i bën nder ekipit të tij. Peja tashmë më një ekstra gjuajtje të lirë. I cilën Marquis Towns nuk e shënon. Është nxjerrur nga loja Max Smith për të qetësuar. Është shumë i vlefshëm për ekipin e Bashkimit që të jetë jo në zonë, apo ngazluar skajshmërisht. Altin Morina, foul. Vendos dorën në ijet e ja shohim. Kjo është ajo shtyrje e mjaftueshme për Genc Vitakun të bëj personalen e dytë për Altin Morina. Amin Hat shënon. Amin Hat në 15 pikë është koshëshënuesi më i
efikas apo më i mirë tek shumë edhe Derdan Berishën, i cili nuk është involvuar në lojë. Pa dyshim, legjenda në basketbollit kosovar. Në tjetër, çakullimi është i mirë. Pastimi për Lejson Zeqirin, pjesë të krye, jo, por jashtë. Luan kënë në Grasiuas, Zeqiri gjuan nuk ka betove nga Altin Morina. E ndale me faul në Blend Matoshi. Shëndrit Lapi dhe Marcel i kuador në lojë. Topianash, 5 sekonda, edhe Copes. Edhe të bënë pranimin e topit, Dirk Williams. Këtë në lojë, Copes me shpin, Copes nga një pozitë vështirë, nuk shënon. Ati Molina kërcen, por është Daryl Marcel, i cili ka prekur topin i fundit. 14 sekonda të reja për bashkimin. Wendell Green Jr. Cire topin, po du ta kthej topin në lojë. Wendell Jr. nga i cili thënë të drejtë nuk kemë parë shumë deri më tani. Edhe Copes me blok. Wendell Jr. du ta bëj shqiponjën. Po pra. E dim. 52-53. Wow, çfarë takimi, çfarë ndeshje. Marquise Towns, Shëndrit Lapi. Foul. Lejson Zeqiri. Pam edhe një moment, një herë. Ja tre ishe e Wendell Green Jr. Shëndrit Lapi, shënën të parën. Sakta në gjyhtën e dytë, këto ishën pikit e para për Shëndrit Lapi. 2 metra, 1 centimetra, 23 vjeçari. Hyrë në listën e koshë shënozve. Wendell Green, gjysëm distancë, Gjuan Shënan. Wendell Green, si duket më ka ndëgjuar. Nuk ishte në formë, po vjen me 5 pikë të fundit për bashkimin. Treshe dhe kjo dyshe. Amin Hati, cili ishte i nxehtë deri më tani. Por, ai nuk shënon. Ishte Shëndrit Lapi i cili gjindet në vend të duhur dhe kohë të duhur në pikën e tij të katërt. +3, vazhdon të jetë përsia për Pejanët. Lejson Zeqiri, në Shëndrit Lapi, Zeqiri, pjesë të lyer, sa bukur, apo hapat. Amin Hot. Marquise Towns. Da Silva për 3. Jo. Ma i larti Dirk Williams. Wendell Green. Williams. Oh, i këtopi nga dora, ka foul. Këtë dy të lira për Wendell Green. Foul nga Amin Hot, nëse nuk ka bëj. Shojmë edhe një deputimin, po, është Amin Hot, e qartë, faulit. Amin Hot me personalin e tij të tretë, dhe po shojmë Sasha Jankovic në bisedë të shkurtër me lojtarët e tij, Lejson Zeqirin, Green, Morinën dhe Samir Zekiqin. Ko që Dirk Williams me pikën e tij të 5. Era parë në vijën e gjyhtëve të lira, shënon të dyja. 56, 57, 1 minutë e 52 sekonda deri në fund të çerrekut të tretë. Sa shpejt kaloi ky çerrek i tretë. Me intensitet jashtëzakonisht të lartë. Morina tenton të bezdisë.
dhe prish ritmin e organizimit e Marquis Towns, e bën mjaftueshëm mirë deri më tani. Koha ec. Molina, Towns, pasimi për Lapin, blokohet, gjeto për jashtë Aminat. Hot, ashtu si sugjeron emri i tij në gjuhën angleze, në flak. 56-60, Green, Junior. Duhet majtur këtë rritëm, Lapi me top të vjedhur. Marquis Towns. Zje topi për Da Silva, brojtja mirë nga Zeqiri. Lapi kërcen prap, por të shojmë. Topi i takon. Ishte luft për në top. Dhe i takoj Pejanga. 1 minutë saksisht dhe në fund të qërëri. Shojmë edhe njerë këtë treshe nga Amin Hot, cili ka bërë 6 treshe dhe më tani, jashtë zakonshëm. Marcel, në Dirk Williams, Marcel me Eurostep, majtë të gjatë. 56-62. Green, Williams, Green, Wendell Green, tashmë mbrojtja për anë dajti është agresive, e kuptueshme. Tati Molina, për Zekicin, Lëshon tope, Zekici. Tregohet pak më i fuqishëm se sa Shëndrit Lapi dhe duke që e deshte top më shumë. Kjo bën pikën e 58 për Bashkimin. Amin Hot, detali më i rrezikshëm i Pejanga. Towns, i dyti më i rrezikshëm. Foul në sulm. Bloku jo mirë i vendosur nga Tulio Da Silva. Jep mundësim për të afruar në rezultat ekipi i Bashkimit. Shojmë edhe një, në lëvizje ishte bloku nga Da Silva. Pra 8.6 sekonda deri në fund të çerrekut të tretë. Wendell Green, 4 sekonda. Green, Juan, Green, nuk shënon. Këtë po fillon çerreku i tretë. Çfarë loje nga të dy ekipet, ndonë se Pejanët lehtësisht më të mirë në rezultat, por Bashkimi ka bërë një punë shumë të mirë për të shkryer epërsinë që ishte trashëguar nga pjesa e parë. Sidomos në fillim të çerrekut të tretë, së paku për një 6-7 minuta, dhe Pejanët arrinë të konsolidojnë radhët, kaluan në epërsi dhe janë ende duke mbajtur atë, +4. 2 minuta pushim të ndëruar shikues. Ju lëm me këto pamje të momenteve më të mira të 10 minutëve të fundit. Rikthehemi pas pak. Kthehemi shumë të ndëruar për çerrekun e fundit dhe atë që do ta vendosë fituesin e këtij takimi. Pejanët fillojnë me posedimin e topit. Amin Hot, Da Silva,
Da Silva. Ndryshim lojtar është Leson Zeqiri, tashme Marcel, Wendell Green, inferior ndaj deportimit të Marcel për faktin e gjatësisë lojtari Pejan, i cili bën pik për 58-64. Marcel në pikën e tij të 9. Vedëm Bunjaku pasi mi gabuar, tenton të gjeje Erik Kobs, për këtë që bëri një tjetër gjuajtje nga Amin Hot, nuk ka pik. Williams për Green. Shpëtojnë pa u ndëshkuar kësaj radhët. Bashkimi, Bunjaku, Leson Zeqiri për 3, jo e shkurt, asisht e shkurt është ajo gjuajtje. Green tenton të rëben ato nga Marcel. Kalon gjysma e ki fushës. Sëri topi të kusht tjetër pos Amin Hot. Nuk shkon pick and roll, tash me bashkëpunon me Shëndrit Lapin, për ka foul ndaj Amin Hot nga Valon Bunjaku. Bunjaku i cili bën personalen e tij të dytë. Largohet Amin Hot dhe Tulio da Silva. Marcel, gjys distanci saktë është lojtari Pejan. Marcel me 11 pik. Është lojtari i tretë në kontribut dyshifror tek Pejanët. 17 ka Amin Hot, 12 Marquis Towns dhe është Daryl Marcel, i cili me këtë shënim të fundit dërgon në time-out këtë ndeshje. Tashme Pejanët me pressing, ndryshim strategjie për të bërë edhe më shumë presion lojën së bashkimit e mos të lejuar lojën e tyre, të cilën e kanë bërë në çerek të tretë. Faul ndaj Leson Zeqirit, të ketë 2 të lira. Ja, njërë të përtimi i tij. Shumë është Shëndrit Lapi, nëse nuk gaboj, që bën faul. Zeqiri me 19 pik. është më efikasit e të bashkime, shënon edhe pikën e 20. 7-6. Nuk shënon e të dyta. Marcel. Darrell Marcel. Marquis Towns, I cili qanë mbrojtjen e bashkimit në mjet Albin jo, por Valon Bunjaku dhe Leson Zeqirit, I ndale me faul. Ja momenti. Dhe ka kaluar via. Williams
gjysëm distancë, Williams nuk shënon, më i larti Ron Ukaj. Marquise Towns, cili pati një fillim fenomenal, por Shëndrit Lapi, kërcimi i tij tret në sulm, jashtëzakonshëm, thash. Një nuhatje të jashtëzakonshme e Shëndrit Lapi. Sa i përket të kërcimeve, është jo atraktiv në sulm, por në mbrojtje kontribues i madh. Leson Zeqiri, kërkon tash liderët në ekip. Eric Copes, i cili nuk shënon, do të ketë 2 të lira. Copes me 7 pik, 2 kërcime, 1 asistim. Se ndeshje Copes natyrisht ishte përbalje me si Benas Graciunas dhe Shëndrit Lapi në pozicionin e qendrës, jo punë lehtë, patjetër gjithmonë të fishuar. Copes mbetet një ndër hallkat kryesore të ekipit të Bashkimit. Gjatë 1:66, Pejanc qëndrojnë stoikisht në Prizren me rezultat 7:15 sekonda deri në fund të takimit. Marquise Towns, jo. Dirk Williams. Udhëheq me të majtën, pasimi është i vështirë dhe i gabuar, por kapet dove përsëri me pak vonesë. Është akorduar ky fall. Ja shohim edhe një herë. Donce, i drejt, Zekici nuk vendosë si që duhet. Fall ndaj Marquise Towns. Mundësia re për Pejanët. Towns, Shëndrit Lapi. Fall nga Leson Zeqiri. Kjo është ndeshja e 4 në këtë edicion ndërmjet këtyre 2 ekipeve të nderuar shikues. 2 fitore nga Bashkimi e 1 nga Pejanët. Shëndrit Lapi. Dariel Morsell. Morsell për 3. Morsell! 14 pikë, çfarë treshe nga Dariel Morsell. Zekici për Leson Zeqirin. Zeqiri me rolling, ik topi nga dora. Një tjetër topi humbur. Morsell, Dirk Williams e pret atë deri në fund dhe nuk ka pikë për Pejanën. Valon Bunjoku ka opsione. Eric Copes nuk shënon, do të ketë 2 të lira. Përsëri në linjën e gjyqjeve të lira është Eric Copes. Shëndrit Lapi bën fall dhe bën fall të mençur për faktin që nuk lejon pikë të lehta. Copes e detyron atë të shkojë në linjën e gjyqjeve të lira. Eric Copes, i cili ka shënuar të 3 deri më tani, shënon të 4-ën, dorë të qetë. Dhe kur shohim lojtarin, ndoshta më të rëndësishëm të Bashkimit, i cili për shkak të lëndimit nuk është pjesë e kësaj ndeshje, bëhet fjalë për kënd tjetër, po Javarius McInnes, jo vetëm më i rëndësishëm për Bashkimin, po një ndër më të mirët në pozicionin e qendrës në tërë ligën tonë. Kjo është handicap. Ikpe. Amin Hot. Asim, i cili vjen në pjesë të vyrë, gjerë topi jashtë, gjojtja për 3, Marquise nuk shënon, kapet topi nga Wendell Green Jr. Ka ko, 5 minuta gjysmë lojë. Zeqiri, Wendell Green.
Nuk ka blok nga Zeqiri, do gjyë për 3, Wendell Green, nuk shënon, ka për topi nga Copes, cje topi njashtë, lejson Zeqiri, për Dirk Williams, Zeqiri, hapet rruga për ta, Zeqiri, ka faul ndaj tij. E mençur kjo lojë nga Lejson Zeqiri, heziton për një moment, po t'i dërguar 2 lojtarët me janë në anë të gabuar, hapet koridori, aty takon nëse nuk gaboj ishte Ron Uka i cili bëri faul, java një, po dueli në ajër, shënon të parën, Zeqiri me 21 pikë të shënuara, 9-7 në vija gjujtëve të lira për të. Kjo është një ndër ndeshjet e tira më të mira dhe më efikase. 65, 69, 5 minuta 11 deri në fund. Marquise Towns. Marcel. Marcel. Hyn aty blokohet nga Eric Copes, shtyhet topi për Dirk Williams, i cili shikon mundësit, lalet me faul. Çfarë bloku nga Eric Copes që jep shpresë. 4 bloka të bërë nga Eric Copes. Ja, shohim edhe një herë dueli Marcel, i cili lirohet nga Lejson Zeqiri, por aty e pret Eric Copes për këtë monstrum nga bloku. Dirk Williams. Shënon të parë. Betër në kuotën e 6 pikëve. Ja, shohim edhe një herë Eric Copes. Ja, fokus. Saktë në gjujtën dytë është Dirk Williams, pika 7 e tij. Marquise Towns. Shkon vetë në fund, blokohet, edhe ai. Bashkëpunimi në mbrojtje e bashkimit i jashtëzakonshëm në këtë çerek të katërt. Marquise për 3, është i saktë. Dirk Williams Jr. për të barazuar këtë takim për herë të katërt. 4 minuta 15. Amin Hot. Hen në pjesë takohet me Eric Copes. Bloku nga Dirk Williams, shtyhet topi para për Green, i cili në momenti për të gjuajtur apo përfunduar aksionin për kanë kohë, 14 sekonda. Wendell Green Jr. për Lejson Zeqirin. Mbrojtja mirë nga Ron Uka në atë pjesë të dyre kundër Eric Copes. Wendell Green luan për e humba top, Amin Hot. Po heq aksionin e pejandër, shtyn topin para për Marquise Towns. Marcel, Darrell Marcel, jo nuk do të hyj ajo. Më i lartë është Dirk Williams Jr. Sasha Jankovic qetëson dhe kërkon nga lojtarët e tij të qetësojnë grujen. Wendell Green Jr. Lejson Zeqiri, diagonale për Dirk Williams, i cili bën të majtën dhe të djathtën për të dërguar këtë top në rreth, nuk ka pika s'kësaj radhe. Marcel do të shkoj vetë në mes e 3 lojtare, mbrojtja fenomenale, apo jo, është faul, thot Artan Gashi. Faul nga Wendell Green Jr. Shpresojmë ta shohim këtë aksion edhe një herë. Dërgohet Tristan Ikpe dhe inkuadrohet në lojë Da Silva. Ja shohim edhe një herë këtë deportim nga faul. Ishte faul me të drejtë. Marcel shënon pika 15 e tij. Hera parë në vijën e gjujtëve të lira për të. Ka shënuar 2 treshe. Marcel shënon në gjujtën e dytë. Rikthene përsin prej 2 pikësh. 69-71.
Keni kërkuar dram. Ja, ku e keni. Dhe kjo do të zgjatë së paku edhe 2 minuta 50 sekonda. Bunjak. Palën Bunjaku për Eric Copes. Wendell Green Jr. për 3. Jo, Copes. Asaj nuk arrit të kap topin dhe takimi vazhdon. Amin Hart. Për Marquise Towns. Morsell gjys distancë, nuk shënon kapet topin nga Dirk Williams. Williams, Green Jr. vjen atë pjesë të lyer, shënon. Wendell Green Jr. 71-71. 2 minuta, saksesh dhe në fund. Amin Hart. Marquise Towns. Takohet me dhe topi. Mbeten në përësi pejanve. Amin Hart. Për 8 sekonda. Ukaj. Amin Hart për 3. Jo, nuk shënon Copes. Wendell Green Jr. kontrollon topin. Eric Copes vjen për të ndihmuar me një blok. Copes, gjys distancë, nuk shënon. Amin Hart për Marquise Towns. Minuta e fundit. Da Silva. E topi i humbër. I pejanve. Dhe kemi time-out kërkuar nga kryetari i bashkimit, Sasha Jankovic. Gjithçka e barabartë. Asgjë nuk i ndan këto dy ekipe. Kjo edhe një herë reflekton se sa e barabartë ishte kjo ligë. Natyrisht duhet marrë parasysh që pejanët nuk kanë për çka edhe shumë të luajtur, sa i përket rëndësisë apo peshës së këtij takimit, krejtësisht e kundërta për bashkimin dhe kjo padyshim që në aspekti psikologjik është një presion bukur i madh. Por këto situata tregojnë se çfarë karaktere kanë lojtarët, jo vetëm ata, por edhe çfarë fryme ka në ekip. Të shohim 53.9 sekonda mbetet të shihet se cili ekip do këtë fitore më shumë. Katër bloka nga Eric Copes është elementi më i rëndësishëm i lojës së tij. Dirk Williams. Bloku i mirë nga Eric Copes. Wendell Green për Copes. Foul nga Ranuka. 2 të lira për Eric Copes. Edhe një pasimi nga Wendell Green. Do shta jo ideal, por Copes bën punë të mirë për ta kontrolluar ato dhe
Ranuka i fatkeqësisht nuk e mbeti asgjë tjetër poshtë të bëj faul. Shënon në gjuhëtjen e parë. Eric Copes mbetet 100%, 6-6, pika tije 12. Sakt. Edhe të dytë, 13 pikë për të. Ato janë të balancishme, çka është me rëndësi është e përsia për 2 pikësh. Aksioni për Pejanët. Towns për Marcel. Marquise Towns. Towns hyn atë pjesë të dyje, pasimi shkon por nuk ka pikë dhe faul. A kemi 2 të lira për Marquise Towns. Tre dy nga gjuhëtjet e lira për Marquise Towns. Nuk shënon të parën, i dridhe dora. Towns shënon. Dhe kemi time out, natyrisht. Gjëja më e mençur që mund të bëj kësaj radhe Sasha Jankovic është për të dhënë udhëzimet e fundit në këto 18.8 sekonda. Asgjë nuk ka përfunduar këtu. Të gjata janë këto sekonda në basketbol. .8 sekonda deri në fund. Një pikë përsi për bashkimin. Dirk Williams nxjerr topin jashtë dhe topi i cili kontrollohet nga Valambunjaku me zi. Pasimi. Është faul. Nga Amin Hot. Dy të lira për Valambunjaku. Ja shojmë edhe njerë këtë pamje. Kjo ishte ndërhyrja nga Marcel, në fakt jo nga Aminot. Gjyqtarët nuk e panë atë. Bunjaku do tjetë në vijën e gjutjeve të lira. Kjo gjë është e sigurt. Çfarë presioni. Ishte njëherë në këtë ndeshje 2-2. Valambunjaku pa menduar gjatë. I duhet edhe një për të afruar fitoren. Nëse nuk shënohet gjithçka është e hapur. Shënon orë të dytën Valambunjaku, time out kërkon kësaj radhe Diego Velasco.
Çfarë ndeshje. Padyshim. Mund të themi që është një ndër ndeshjet më të bukura në këtë edicion. Top 5 gjithsesi. Daryl Morsell dhe ekipi tij ka 11.8 sekonda. Në shumë gjatë do të kërkojë pikët e shpejta. Amin Hot gjuan për 3, nuk shënon, kape topin nga Eric Copes, Wendell Green e kthen topin në lojë, jo. Pasi që kishte shkelur jashtë, por lajm e mirë për Bashkimin, ka ecur sekonda, tashmë ka vetëm edhe 3.4 sekonda. Gjyqtarët kërkuan të shikohet edhe një herë momentin se kur topi ka dalë jashtë. Konfirmohet që ka mbetur 3.4 sekonda. Treshja barazon. Morsell, Ukaj, gjuan për 3, nuk shënon. Dhe këtu përfundon ky takim. Bashkimi fiton në ndeshjen e fundit të edicionit të rregull për ta siguruar vendin e parë në radhëtin tabelore dhe kjo padyshim është një gjë shumë e rëndësishme në inspiratat e ekipit nga Prizreni. Një ndeshje jashtëzakonisht interesante, një ndeshje e cila duhet të thënë padyshim është dominuar nga ekipi PES me një kohë shumë të gjatë. Nëse duhet të lavdëruar dhe vetë mohimin dhe karakterin që ekipi Bashkimi ka treguar dhe si rjedhoi pas 40 minutave arrin të bëjnë fitoren. 75-72 është rezultati përfundimtar në Sezai Suroj të nderuar shikues. Do t'ju lëm me këto pamje ndërkohë që do të rikthehemi me transmetim pak disa minutave derisa të shqetësohen gjërat këtu në sallë dhe do të kemi së paku dy intervistat e trajnerëve të ekipeve përkatëse. Pas pak. Kemi shikues të nderuar, jemi përsëri në sallën e Sezai Suroj, me neve është kryetaneri i ekipit të Bashkimit i nderuar Jan Kori, të shohim se si e ka po këtë lojë. Coach, you looked calm, but how did you feel? Hey, first we need to admit we have big pressure. Everybody think in front that we will win the game. We know that PEA have easy job come here. How you said before. Like a practice, there's no pressure, and we feel that in the beginning of the game. It was not easy. We come under some
mistakes, pressure, and in one moment they're leading by 16 points. After that, our guys show really character, and I just want to say thank you for these great fans, because without these fans we will not make it today. But today they was amazing. We love you. I love them, everybody. Thank you for the management, for the chance. We are number one now. We deserve it. You see, this is one big love from management, fans. We are family. We are family. The party has started early here in prison. Wow! Yeah, wow. Now guys for sure deserve 2-3 days free. I hope so they will go out and drink and something, and from Wednesday we're working for semi-finals. Fantastic. Whoever will be there, it will be a hard job for them to come here and win the game. Fantastic. How important was this win to you? How important was it to have the court advantage in the playoff? Oh, everybody know in playoff is a different game, different league. How I said, our great fans, when the gym will be full here, nobody will have easy. I hope so. Jay McInnes will be ready. Until then, we will be stronger, and whoever come here will have tough job. You answered two of my questions. One, how important was this psychologically? And I'm sure it was an enormous task. You did so great in quite a pressure. And the second, McInnes, when is he going to be ready? We hope so. Before 2-3 days, he little bit start running and feel the ball with that right hand. I hope so. In 1 week, he will be in a full practice, and he will come back. Psychologically, it was a hard game, because one time we lose final of the cup. Now again, big pressure game, and we was losing 16. Not many teams will come back like this. That means that we have winning character, winning mentality, and whoever came today on the court put effort for the team, and we make it. Coach, it's always a pleasure talking to you. I wish Thank you all you. the best and success. And have a nice evening. Thank you very much. Thank you. Kjo është kryetarneri i ekipit të Bashkimit të nderuar shikues, natyrisht edhe i stërkënaqur me fitoren, natyrisht, jo i kënaqur me fillimin e ndeshjes, pasi se ekipi i Bashkimit, siç e dim të gjithë, ishte në disavantazh dhe tërë loja ka shkuar me një presion të jashtëzakonshëm. Kjo për faktin që dihet që pesha ishte mbi supet e ekipit të Prizenas. Por i adulën bën fitore dhe tashmë janë në vendin e parë të radhitjes tabelare, dhe sipas fjalëve të kryetarnit do të jetë shumë vështirë për cilë do ekip të vijë këtu në Prizren të luajë 2 ndeshje. Tash të nderuar shikues, shpresoj që ta kemi edhe kryetarnerin e ekipit të Pejës me ne. Ju kërkoj për pak durim. Rikthehemi shikues të nderuar, me ne përsëri jemi në sallën e Cezar Ciroj, me ne është kryetari i ekipit Pen. Coach, what a fantastic game. Unfortunately, you lost. How did you prepare your team for this game? How important was this game to you? I mean, every game is statistically is like for us. You know, every game is important. Obviously, the key thing was now nobody gets injured. We wanted to play for the win, normal as we did. Some of our players have some issues with small injuries, nagging injuries. Some are a bit tired after this tough rhythm. So we wanted to give them opportunity to rest before the playoffs start. But overall, guys that before didn't get so much opportunity, some of them did good, some of them not. So we know who we can look for on the bench if necessary. Regarding to the players, are they all healthy and ready for the playoffs? We are not sure yet. Hopefully, they are working on it. So hopefully by Thursday they'll be ready. Coach, thank you very much for your time and all the best. Good luck for the playoffs. Thank you. Have a nice evening. Ky është kryetari i ekipit të Pejës, natyrisht i kënaqur deri dikun, por tha që kemi ardhur në Prizren të luajmë për fitore si çdo lojë tjetër, ndonse ishim mjaft të mirë dhe konkurrues për 35 minuta dhe më pas bërëm disa gabime që lejuan ekipin e Bashkimit të rikthehet në lojë. Si rrjedhoi Bashkimi edhe e fiton. Në pyetjen e dytë se a janë gati për playoff dhe sa i përket lojtarëve dhe lëndimeve që lojtarët, tha beson që të gjithë do të jenë gati deri të ejtën. Të nderuar shikues, kjo do të jetë e tëra nga ne këtu në Cezar Ciroj. Ju dëshiroj një mbrëmje të këndshme dhe mirupafshim në transmetimet tona të radhës.